Po, duke pas parasysh që kohëve të fundit marrëdhëniet mes kryeministrave të Kosovës dhe Shqipërisë në rrafsh institucional nuk kanë qenë për t'u lavdruar, besoj që një takim i tillë ka qenë mirëse ardhur dhe i duhur dhe i shëndosh dhe në momentin e duhur, sepse kryeministri i Kosovës dhe kryeministri i Shqipërisë si dy institucione parazgjithash nuk guxojnë të kenë as marrëdhënie të ftohta, as marrëdhënie të acaruara. Dhe unë mendoj që edhe me gjithë simbolikën e ti, ka qenë e duhur që dhe rrugës që kryeministri i ri Kosovës vizitën e parë, absolutisht, po, jashtë vendit të bëj ku tjetër. A ishte në ato pritshmëri kjo vizit? Fal? A ishte në ato pritshmëri? Pra... Jo, në fakt, po mendoj që është mirë si simbolik që kryeministri i Kosovës viziton në vizitën e parë zyrtare Tiranën, por e kemi pasur, do më thonë, për mua nuk e len shijen më të mirë të mundshme ky takim, pos kohës rezervuar shkurtimisht për këtë takim, po ashtu për shembull kemi pas situatë që më mund ta cilësoj si të pakëndshme gjatë konferencës për shtyp, dhe unë mendoj që kryeministri i Kosovës dhe kryeministri i Shqipërisë, kush do qofshin ata dhe për çfarë do qofshin, për çfarë do tema qofshin ato, duhet të dakordohen brenda takimit dhe pastaj në konferencë për shtyp të jenë unik dhe të mos kemi deklarata të cilat mund të tingëllojnë ose mund të duken jo vetëm kontradiktore, por edhe të drejtuara ndaj njëri tjetrit. Siç e patëm rastin me deklaratën për ministrin Shengeni. Tu komentuar që ishte Rama që nuk i rezistoi dot batutave ndaj një gjë që ai e ka zakon, e bën her pas here. Duke që ishte e dyanshme realisht, domethënë zoti Kurti e bëri me dije që nuk është interesuar në një formë ose tjetër të e bëri me dije të flasë për mini Shengenin, dhe ndërkohë që kishim batut njëjtë edhe nga kryeministri Rama që nuk mund të flasim për një Shengen ndërshqiptar pa folur për një Shengen. Zoti Kurti mundua tashmang, më sa kuptova unë.